Përshëndetje. Bota po ndryshon shpejt, bashkë me botën po ndryshojnë dhe marrëdhëniet shoqërore, dhe kjo bën që 1 maj si vjetshëm të jetë njëkohësisht 1 maj më premtues dhe më kuptimplot si për tashmen, ashtu dhe për të ardhmen e klasës punëtore, sepse për vite me radhë neve na shtojnë që 1 maj me kalimin e kohës e ka humbur domethënien e tij si një ditë betaje, na shtojnë që klasa punëtore kuptimin klasik të saj ka rreshtur se ekzistuari, na shton që mirëqenia e kësaj klase ka ardhur gjithnjë më shumë në rritje. Pra në një farë mënyrë na shton që nuk ka më klasë punëtore në kuptimin e shtresës më të varfër dhe të shfrytzuar të shoqërisë, është bërë pjesë e kësaj shtresës mesme dhe interesat historik të klasës punëtore tani më janë të njëjta me interesat historik të vetë sistemit. Dhe në tillë mënyrë, 1 maj u shtrua nga një ditë betaje në një ditë simbolike për hir të betejave të shkuarës, ama betejë që nuk është më nevoja të luftohen në të sotmen apo në të ardhmen. Njëkohësisht, neve na u tha që brenda shoqërisë është e nevojshme një ndarje të tillë mes shumësisë që punon dhe prodhon gjithçka dhe një pakicë të privilegjuar e cila i zotron gjithë këto të mira, sepse vetëm në ndrejtimin e kësaj pakicë shoqëria mund shkonte përpara. Ama sot më shumë se kurrë ne po e shohim që shoqëria në ndrejtimin e kësaj pakicë vetëm që nuk po shkon përpara, por sot rrezikojmë që të rrëshqasim pas në barbarizëm, mos kemi rrëshqitur deri tani. Gjitha këto na bëjnë kuptojmë që gjithçka që kanë shënuar për vite me radhë, pas ka qenë një gënjeshtër e madhe, punëtorët sot jo vetëm që nuk kanë mirëqenie më të lartë, por ne e shohim që detyrohen zgjedhin ose të vdesin nga uria të mbyllur në karantinë ose të vdesin në vendin e punës, dhe kjo pakicë mendje ndritur që qeverisë ka shoqërinë, momentin e parë që shoqëria u përball me një rrezik kaq madhor siç ishte pandemia COVID-19, u zhduk palën gjurmë dhe ishte pikërisht klasa punëtore, ishin njerëzit e punës, ata që bën të mundur të siguronin vazhdimsinë e jetës shoqërore. Pra gjitha këto na bëjnë kuptojmë që 1 maj jo vetëm që nuk është fenomen që i përket të shkuarës, por betejë dhe organizimi i vazhdueshëm i klasës punëtore sot është më i nevojshëm, më i domosdoshëm, më bashkohor se kur më parë. Zanafillat e 1 majit lidhen drejt për drejt me betejën heroike të punëtorëve për të fituar një të drejtë minimale siç ishte dita 8 orarëshe e punës. Në fund shekullit të 19 ishte krejt e zakon që një punëtor të detyrohej të punonte minimalisht 10 orë në ditë. Mesatarja ishte nga 14 deri në 16 orë. Ishte krejt e zakon që në vendin e punës të gjeje fëmijë të vegjël, gjeje gra shtatzan, të gjeje edhe të moshuar, sepse kjo ishte mënyra vetme se si mund siguronin mbijetesën e tyre, dhe pavarësisht vuajtjes të vazhdueshme dhe kërkesave që punëtorët i drejtonin pronarëve të tyre, punëtorët asheshin gjithnjë me ignorimin, neglizhencën, përbuzjen, si nga ana e pronarëve, ashtu dhe nga ana e institucioneve shtetërore. Ky është një fenomen historik që e hasim shpesh, momentin që punëtorët bëhen bashkë me njëri tjetrin për të kërkuar të drejtat e tyre, nga ana tjetër krijohet kampi armik mes shtetit edhe pronarëve. Në rastin më të mirë, shteti bën sikur nuk e di se çfarë po ndodh me punëtorët, e kalon vojtin e tyre në heshtje. Në rastin më të keq, siç ndodh shpesh, rreshtohet qartazi krah pronarit. Ne këtë gjë kemi parë nga afër me minatorët e Buqizës, me naftëtarët e Ballsit, po shohim sot me punonjësit e fasonerive, call centrave, supermarketeve e kështu me radhë. Në fund viteve 1870, në fillim të 1880-s, në Amerikë fillon të krijohet një lëvizje e mirëfillt punëtore si pasojë e bashkëpunimit mes sindikatave dhe organizatave tjera që e kanë për zemër çështjen punëtore, siç janë organizatat e majtat, anarkistëve, socialistëve e kështu me radhë. Kjo lëvizje bëri që një farë mënyrë të sensibilizojë edhe opinioni publik. Më vjen ndër mend një libër i Jack London, shkrimtar goxha i shquar i asaj kohe, në cilin autori përpiqet që të pasqyronte realitetin e mirërueshëm të klasës punëtore. Kjo lëvizje kishte si qëllim që të siguronte pikërisht ditën 8 orarëshe të punës. Duhet thënë që brenda vetë lëvizjes fillimisht kishte disa kundërshtim, sepse një pjesë e kësaj lëvizje e mendonte kërkesën për 8 orarëshin e punës si tepër minimale. Pra ata ishin të mendimit që të kërkosh 8 orarëshin e punës për punëtorin, domethënë që po i nështrohesh akoma kësaj logjikës skllavëruese të sistemit. Është shumë pak edhe është ofenduese që të kërkosh diçka kaq minimale. Kujtojmë që bëhet fjalë për vitet 1880. Megjithatë, pasi u shuan këto kontradikta dhe u vendos që në atë moment të caktuar historik, kjo ishte kërkesa e dur, kjo lëvizje u forcua më shumë se kurrë.
Dhe kështu vitin 1884 në Amerikë, pas një mbledhje të përgjithshme të sindikatave dhe organizatave të tjera të punëtorëve, punëtorët dalin me një ultimatum drejtuar shtetit dhe pronarëve, në cilin thoshin që 2 vite më pas, në 1 maj të 1886, do duhej që të vijë në zbatim dita 8-orarëshe e punës. Duhet thënë që nga ky moment, punëtorët dhe mbështetësit e tyre për shtetin amerikan u shndërruan armikun publik numër 1. Gjithkohës ishin në presion e vazhdueshëm të forcave policore, të qërbimeve sekrete, madje shpeshherë fcilësoheshin edhe si tradhtarë të kombit, pjesa e djallit, gjëra nga më të çuditshme. Megjithatë, ky presion jo vetëm që nuk e ndali klasën punëtore, bëri që ajo të ishte më fort se më përpara, dhe kështu në 1 maj në parë që një historie, në 1 maj në 1886, më shumë se 300.000 punëtorë në të gjithë Amerikën braktisën njëkohësisht vendet e tyre të punës dhe zaptuan rrugët, sheshet, qytetet në të gjithë Amerikën duke kërkuar të drejtën e tyre. Që nga momenti që filloi kjo protestë, shteti amerikan së bashku me pronarët bëri gjithçka ishte e mundur për ta ndalur protestën. Ata u ndjen realisht të kërcënuar sepse numrat vinin gjithnjë më shumë rritje. Chicago ishte një nga vatrat kryesore të kësaj rezistence, nga 40.000 protestues që numëronte ditën e parë, numri kishte shkuar në më shumë se 100.000 në ditën e tretë. Chicago ka dhe një veçori tjetër, aso kohen Chicago, organizatat në mbështetjet punëtorve ishin më të mirë organizuar dhe më aktive se kudo tjetër. Dhe kjo bëri që Chicago një farë mënyre të shnërroj në sinjestrën kryesore që zgjodhi policia dhe shërbimi sekret amerikan për të prishur protestën. Ditën e tretë të protestës, duke përfituar nga momenti kur një aktivist i çështjes punëtore përmbante fjalën e tij, policia ndërhyri dhunshëm me justifikimin që gjatë fjalës së tij ky aktivist po nxiste protestuesit që sulmonin policinë. Dhe kështu pas përleshjeve atë ditë, dy punëtorë mbetën të vdekur, shumë prej tyre u plagosën, shumë prej tyre u arrestuan. Domethënë të nervozuar, punëtorët dhe mbështetësit e tyre thërrasin të nesërmen një tubim në zonën e Haymarketit në Chicago, një tubim gjithnjë paqësor, ku do të dënonin brutalitetin policor dhe gjithashtu do të diskutonin se si do të vijonte protesta e tyre. Policia në mënyrë të ngjashme me ditën e djeshme infiltron një njeriu në tyre brenda turmës protestuese, i fundit hedh një lëndë përthyese në drejtim të policisë dhe kështu policia armatoset me justifikimin e nevojshëm që ta prish me dhunë protestën e punëtorëve. Policia jo vetëm që e prish me dhunë, hap zjarr kundrejt turmës, atë ditë në ditën që në histori kanë mbetur si masakra e Haymarketit, vdesin më shumë se 8 punëtorë, më shumë se 40 prej tyre plagosen, qindra të tjerë arrestohen dhe torturohen në mënyrë shqerëzore nëpër burgjet dhe komisariatet e Amerikës. Ky është nga momentet më të errëta në historinë e shtetit amerikan. Dhe gjithashtu është një moment shumë domethënës për vetë klasën punëtore, sepse tregon se si është trajtuar klasa punëtore historikisht, kur s'ka qenë duke bërë asgjë tjetër veçse duke kërkuar atë drejtat e saj. Pra atë ditë punëtorët po kërkonin vetëm që të kishin mundësi të punonin 8 orë në ditë, asgjë më shumë se kaq. 8 prej tyre përfunduan të vdekur, 40 prej tyre përfunduan të agosur dhe qindra të tjerë të arrestuar. E rëndësishme është një ngjarje tjetër. Po atë ditë arrestohen 8 aktivistë në mbështetje të çështjes punëtore, 4 prej tyre dënohen në burgim të përjetshëm, 4 prej tyre dënohen me ekzekutim me vdekje. Pas ekzekutimit të 3 prej tyre, i fundit i cili do të ekzekutohej, një natë para ekzekutimit, për mos i dhënë mundësi sistemit korruptuar që ta çonte deri në fund ekzekutimin e tij, i jep fund jetës vetë, një ditë para se ta ekzekutonin, duke cilësuar këtë si aktin e tij të fundit të rezistencës kundër këtij sistemi të padrejtë. Gjyqi i aktivistëve ishte qartas i gjyq politik, ata nuk u dënuan për shkak veprimtarisë tyre, ata u dënuan për shkak mbështetjes së të pakushtëzuar që i dhanë klasës punëtore. Dhe ky gjyq ishte një mesazh drejtuar gjithkujt që mbante anën e punëtorëve. Ky gjyq donte të thoshte që gjithsekush i cili ka ndërmend që të mbështesë punëtorët siç bën këta aktivistë, e pret i njëjti fat, pra e pret ose burgu ose vdekja. 1 maj dhe 4 maj i 1886, masakra i marketit, nuk ndikuan vetëm në radhët e klasës punëtore në Amerikë, por ndikuan në radhët e klasës punëtore në gjithë botën.
Dhe kështu në 1889 internacionalja e dytë aso po organizata më mirë strukturuar dhe më e rëndësishme e klasës punëtore merr vendimin që 1 maj do duhet të ishte dita e punëtorëve dhe e shpall këtë 1 maj ditë proteste demonstrata. Në 1890, një vit mbasi shpallet nga internacionalja e 89, kudo në Europë shpërthejnë protestat e punëtorëve. Numrohen shifra nga rreth 100.000 protestues në Barcelonë, 120.000 në Stockholm, protesta shpërndahet në Itali, në Gjermani, në Angli e kështu me radhë. Dhe që nga jo ditë, 1 maj mbetet dita e punëtorëve. Zyrtarisht Internacionalja e dytë e shpall 1 maj ditën e punëtorëve në vitin 1891 dhe që nga kjo ditë bëhet thirrje që për vit punëtor në 1 maj të organizohen të dalin protesta, të dalin demonstrata, jo vetëm për hir të kujtimit 1886, por mbi të gjitha për të çuar deri në fund betejën e nisur nga punëtorët e 1886. 1 maj është i rëndësishëm sot më shumë se kur, sepse na kujton që për ta thënë të vërtetën në gjuhë vrasht, gjithçka që kanë fituar punëtorët deri më sot e kanë arritur nëpërmjet sakrificës të madhe, e kanë arritur nëpërmjet djersës dhe gjakut. Sigur punëtorët mos ishin organizuar me njëri tjetrin, sigur mos kishin luftuar për këto drejta, ndoshta po egzageroj, po përtequr një paralele, kushtet e tyre do ishin të njëjta me shekullin e 19 për të mos thënë akoma më keq. Pra si kur punëtorët mos ishin sakrifikuar edhe jetët e tyre, sot punëtorët nuk do të gëzonin as tet orashin e punës, as një ditë pushimi në javë, as pensionin, as siguracionet, as këtë pagë minimale që gjithsesi mbeten shumë qesharake krahasuar me atë çka punëtorët realisht japin shoqërisë. Një maj nga ana tjetër na kujton që gjithçka që kemi arritur deri më sot, nëse nuk vazhdojmë të organizohemi edhe të luftojmë për këto betejë, është lehtësisht e humbshme, sidomos në kohë krize. Këtë gjë e kemi parë të ndodhë në 2008-2009, ku pavarësisht se kriza ishte e bankierëve dhe e kapitalizmeve të mëdhej të Europës, mbikurrisë këtë krizë mbajtën pikërisht punëtorët dhe më të varfrit të shoqërisë. Pra punëtorët dhe më të varfrit u detyruan nga shteti dhunshëm që të paguajnë për krizën e bankierëve dhe kapitalizmeve të mëdhej të Europës. I tillë është vetë funksionimi i brendshëm i sistemit në mënyrë që të sigurojë ardhmërinë e tij ka nevojë që gjithnjë më shumë, sidomos në këtë krizë, të shtyp, shfrytëzoj, të zhvas këtë shumësi që është klasa punëtore. Ama klasa punëtore nuk është vetëm klasa më e shfrytëzuar në shoqëri, është njëkohësisht edhe klasa që për shkak të pozicionimit saj ekonomik në strukturën shoqërore bën të mundur që nëpërmjet veprimtarisë së saj të gjunjëzoj jo vetëm pronarin, jo vetëm shtetin, por madje edhe të gjithë sistemin. Dhe prandaj, gjatë gjithë historisë, klasa punëtore ka arritur që nëpërmjet organizimit, si ndryshime rrënjësore në shoqëri. Unë do përpiqem që t'i ilustroj duke u bazuar tek punimet e dy studiuesve të lëvizjeve nga poshtë, përkatësisht Clarence Lang dhe Penny Lewis, cilët duke studiuar lëvizjen e komunitetit afroamerikan mes viteve 30 dhe 70 dhe lëvizjen kundër luftës në Vietnam, shprehin se si potenciali emancipues i klasës punëtore arrin që si ndryshime rrënjësore në shoqëri duke u bërë pjesë e lëvizjeve më të gjëra shoqërore. Clarence Lang studion lëvizjen për të drejtat civile në Amerikë nga 30-ta deri në 40-ën, sipas tij kjo është periudha kohore kur komuniteti afroamerikan në Amerikë është në momentin e tij më aktiv, është më ndërgjegjësuar se kur, dhe është gjithnjë më shumë duke kërkuar të drejtat e tij. Dhe arsyeja kryesore sipas autorit pse diçka e tillë ndodh pikërisht brenda kësaj periudhe, është sepse gjatë kësaj periudhe ndodh dhe procesi i proletarizimit brenda këtij komuniteti. Pra gjatë kësaj periudhe kohore, pikërisht në këtë komunitet ndërtohet një klasë mirëfill punëtore, e cila shërben si forca kryesore udhëse më pas për të gjithë lëvizjen. Sipas autorit, një veçori tjetër e klasës punëtore është që bëri të mundur që thyen të barrierat pamendueshme më parë që mund thyeshin brenda vetë komunitetit afroamerikan, pra qofshin këto gjinore, racore e kështu me radhë. Autori do të vënë duke që përkatësia klasore është shumë e fuqishme sa jo identitare dhe pikërisht prandaj potenciali emancipues dhe përparimtar i klasës punëtore është më i madh se sa çdo klasë tjetër që kemi ne në shoqëri. Duke marrë shembuj të ndryshëm, ai vënë duke se si ka ndodhur ky proces. Një rast interesant është ai vitit 1933,
Më shumë se 500 gra të komunitetit afroamerikan braktisin vendin e tyre të punës dhe filloi një grevë spontane. Dhe autori vën duke që fillimisht këto gra ishin prej e një shtypje të trefisht. Fillimisht ishin punëtore, pastaj ishin gra, pastaj përkisnin komunitetit afroamerikan. Dhe në pamjet parë duke sikur ku nuk do të arrijë që këto gra të bashkoheshin me pjesën tjetër të punëtorëve. Ama autori tregon që jo vetëm u bashkuan, por mbasi grevës u bashkuan edhe pjesa tjetër e fuqisë punëtore, gjitha këto barrierë identitare nduket të pathyeshme, u shkërmoqën direkte, sepse punëtorët kuptuan se ajo çka i bashkonte me njëri tjetrin, pra fakti që ishin punëtor, ishte shumë e madhe, më e fuqishme se sa ajo që i ndante. Qoftë kjo gjinia, raca, ti përkasësh një komuniteti ndryshe nga tjerët e kështu me radhë. Pra klasa ishte më e fuqishme se sa çdo lloj identiteti tjetër. Autori gjithashtu vën duke rolin pozitiv klasës punëtore brenda kësaj lëvizje, duke sjell shembull nga vitet 40, 50, 60, ku ishte pikërisht klasa punëtore që nëpërmjet protestave të saj është shërbeu dhe si nxitë për gjithë komunitetin më pas. Punëtorët asaj kohe protestonin jo vetëm për shkak kushteve të mirueshme vendin e punës, por edhe për shkak se asaj kohe në Amerikë ishte krejt e zakonshme që pronarët refuzonin punësonin njerëz me ngjyrë nëpër prona dhe bizneset e tyre. Dhe si pas autorit, në vitet 1970, kur ndodhë edhe shkrirja avash-avash e kësaj lëvizje, kjo ndodhë sepse në të njëjtin moment fillon edhe të shkrihet klasa punëtore brenda vetë këtij komuniteti. Pra në momentin që brenda vetë komunitetit afroamerikan nuk ishte më një klasë punëtore, e cila ishte pjesa më e ndërgjeshme brenda komunitetit që e udhishte këtë lëvizje, edhe vetë lëvizja fillon edhe shkrihet. Pra dy mësime të rëndësishme të autorit, ky komunitet u bë ndërgjeshëm pikërisht në momentin që u ndërtua një klasë punëtore brenda tij dhe ky komunitet filloi që të zbehej pak nga pak pikërisht në momentin që u zbe dhe klasa punëtore brenda tij. Sipas autorit, roli i klasës punëtore është i pazëvendësueshëm në lëvizje të gjëra shoqërore siç ishte ajo për të drejtat civile në Amerikë. Ai citon dhe figurat shuar të kësaj lëvizje, siç ishte për shembull Malcolm X. Në vitet e fundit veprimtarisë së tij, Malcolm X thoshte që betejë nuk është më midis njerëzve me ngjyrë dhe njerëzve të bardhë, betejë është midis neve njerëzve të thjeshtë popullit dhe atyre djajve që kemi sipër. Kështu i quante djajt për njerëzit që sundojnë shoqërinë. Ose Martin Luther King që në mënyrë të ngjashme thoshte që për të dhënë fund këshillave të njerëzimit, do duhet që ne njerëzit e thjeshtë të organizohemi me njëri tjetrin pa dallim ngjyre, gjinie e kështu me radhë. Pra si pas autorit, klasa ishte shumë e fuqishme se sa identiteti dhe pikërisht klasa punëtore, e cila ishte e aftë që të mobilizon të numra shumë të mdhe njerëzish, e ka këtë potencial emancipues dhe përparimtar. Për të kaluar tek autoria tjetër, Penny Lewis, autoria analizon vitet e lëvizjes kundër luftës së Vietnamit dhe vën duke që pavarësisht se në pamjet parë kjo lëvizje duke sikur vinte nga studentët e revoltuar kundër shtetit, kundër familjes, shpeshherë në Amerikë paraqitet edhe si një revolt e parësyeshme studentore. Në të vërtetë sipas autorës kjo lëvizje bëhet e rëndësishme në gjithë vendin pikërisht momentin kur përfshihet edhe klasa punëtore brenda kësaj lëvizje. Sipas autorës, ishte pikërisht klasa punëtore ajo që e vuri në krizë sistemin edhe të ardhmen e luftës, sepse rezistenca nga rradhët e klasës punëtore nuk buronte vetëm për shkak një mospajtimi moral me luftën, buronte sepse fatkeqësitë e kësaj lufte i vuante pikërisht klasa punëtore drejt për drejt, domethënë varfërinë. Nga anë tjetër, ishin pikërisht ata të klasës punëtore që detyroheshin të shkonin në luftë edhe të vdisnin. Pra rezistenca e klasës punëtore kishte sipas autorës arsye objektive, arsye materiale pse duhet ishte kaq e fortë. Në këtë mënyrë, klasa punëtore u shndërrua përsëri në udhëheqjen e një lëvizje më të gjerë shoqërore. Autoria sjell mendje për shembull organizatat e veteranëve kundër luftës. Këto organizata ishin tepër të rëndësishme atëherë për ndërgjegjësuar opinionin publik, sepse jo vetëm luftën e Vietnamit, po historikisht në për luftra, është përdorur figura e këti patriotit, që sakrifikon shumë nga vetja, që shkon lufton, madje dhe vdes në emër demokracisë e shumë e radhë, dhe na thuhet që ne duhet bëjmë atë njëjtën gjë që ka bërë dhe ky patriot. Ndërkohë këto organizata përbëheshin nga vetë njerëz që kishin shkuar, kishin luftuar, dhe tani ktheheshin dhe thoshin që shikoj lufta nuk është as për demokraci, as për patriotizëm, lufta po bëhet për interes të personave të caktuar. Ne jemi shumë të ngjashëm
me ata me cilën po luftojnë dhe po vritemi në frontin e luftës, ose sa me këta njerëz që na urdhërojnë nga lart që të shkojmë vritemi. Dhe pjesë përbërëse kryesore e këtyre organizatave kaq të rëndësishme ishin pikërisht njerëzit që vinin nga radhët e klasës punëtore. Gjithashtu autorja vën dukje se si klasa punëtore ishte më aftë që politikisht të dënonte si imperializmin, ashtu dhe interesat e klasës funduese në luftra të tilla. Prapër autor, në mënyrë të ngjashme me autorin pasardës, ishte pikërisht përfshirja e klasës punëtore në këtë lëvizje më të gjëra shoqërore që i bëri suksesshme, dhe në rast kundërt, nëse nuk do të përfshihej klasa punëtore në këtë lëvizje, këto lëvizje do të ishin të destinuara që të dështonin. E kjo ndodh pikërisht për shkak të këtij potenciali emancipues që mbar klasa punëtore brenda vetes. Është vërtet që me zhvillimin historik të këtij sistemi në cilin ndodhemi, shtypja ka marrë forma nga më të ndryshmet, theksi gjithnjë më shumë duhet vënë tek një shtypje ndoshta e vjetër sa vetë shoqëria tek shtypja gjinore, ama kanë dalë në sipërfaqe edhe shtypje të tjera, po gjithsesi sistemi ndërtohet mbi një kontradiktë thelbësore, e cila është ajo midis punës dhe kapitalit. E thënë ndryshe, ajo midis shumësisë këtyre njerëzve që punojnë e nuk zotrojnë asgjë, dhe kësaj pakice parazitare që nuk bën asgjë, po zotron shumë çka për të mos thënë gjithçka. Dhe kjo bën që pikërisht nëse do duhet të japim fund shtypjes, do duhet që të kemi si parakusht pikërisht përfshirjen dhe çlirimin e klasës punëtore, e cila ndodhet në qendër të gjithë këtij sistemi. Ashtu siç e tha edhe Bora, sot gjithmonë më shumë ne kemi nevojë për një alternativë shpresdhënëse për të ardhmen. Në perëndim po thuhet që nuk mund të ketë tim pas normalitet, sepse normaliteti vetvete ishte problemi. Kështu që ne e shohim pikërisht klasën punëtore për arsyet që përmenda më sipër si faktorin shoqëror mbi të cilin potencialisht mund të ngrihet një alternativë më e mirë për të ardhmen. Dhe pikërisht kjo bën që në këto momente historike një marrëdhënie më e rëndësishme se kur, më e nevojshme se kur, dhe na bën neve që të detyrohemi nga vetë historia që t'i bashkojmë forcat tona dhe t'a përkrajmë me çdo kusht vetë klasën punëtore. Nuk po e zgjas më shumë. Besoj se nuk ju kam mërzitur. Faleminderit.